πιο πλά εδώ. Këngëtarja Enida Tarifa është shpallur fituesi edicionit të 54 të festivalit në Radio Televizionin Shqiptar me këngën Përrall. Kënga Enida Tarifës do të përfaqësojë Shqipërinë në Eurovision 2016, i cili do të mbahet në maj të vitit të ardhshëm në Stockholm të Suedisë. Se akoma ka shumë që më nduri me Kënga Përrall është orkestruar nga Shpëtim Saraçi, me tekst dhe muzikë të Olsa Toçit. Në vendin e dytë u rëndit fituesi i edicionit të sivjetshëm të The Voice of Albania, Ask Lejdon, e ndërsa në vendin e tretë, këngëtare kosovare Flaka Krelani, për këngën Sje për mu. Festivali i Radio Televizionit Shqiptar u zhvillua në Pallatin e Kongreseve në prezantimin e Blerta Tafani dhe Pandi Laços, dhe drejtor artistik Elton Lejdon. Në vitin 2004, nga Festivali Radio Televizionit Shqiptar ka dalë dhe kënga që përfaqëson Shqipërinë në Festivalin Evropian të Këngës. Vitin e kaluar, Shqipëria u përfaqësua nga Elaida Dani me këngën Amo Live, ndërsa vitin e ardhshëm do të përfaqësohet nga Enida Tarifa.